ka filluar kudo në botë të kemi një ose do marrim mjetet më absolute tash. Ne duhet të pranuar, i bie që ne duhet të pranuar si gjithpolla. Jemi në të njëjtën gjendje, këtë desha t'ju them. Për shembull, celularin që kemi ne, edhe kompjuterin që kemi ne, e ka gjithë bota. Ashtu është. Dhe programet aty janë anglisht. Anglisht. Sigurisht ka popuj që kanë arritur të bëjnë diçka, por nuk i kanë shpërtuar dot kësaj. Për shembull, çfarë do t'i bësh fjalës email? Tash në Shqipëri për shembull, jo vetëm kemi email, por kemi i Albania e gjitha me atë N që lexohet i. Tani ky është një fenomen real. Çfarë bëjmë ne kundrejt këtij fenomeni? Nuk bëjmë gjë. Kjo është e meta e dytë, pas modës e cila përhapet. Vjen qëndrimi kundrejt saj, i cili nuk ekziston në Shqipëri. Po i marr përsëri një fjalë të anglishtes. Nuk e di pse, ju ka pëlqyer që të thon trend. Po. Në gjuhën shqipe është prirje. A prirje. Po është trendi i zhvillimit, prirje të zhvillimit do thot asgjë tjetër. Po thojeni prirje që të mund ta kuptoj çdo shqiptar, edhe ai më i fundit, sepse prandaj jemi shqiptar se jemi bashkë. Ose do t'ju marr edhe një aspekt tjetër që është akoma dhe më i vështirë për të kuptuar, po është shumë i rëndë. Nëpërmjet gjuhës mund të krijohen struktura irreale, të pavërteta, të cilat në një rrugë ose në një tjetër, jo vetëm tek ne, po them kudo në botë, shërbejnë për të shkelur demokracinë. Janë bërë në vende të tjera studime për gjuhën zyrtare, e cila në qoftë se nuk do të ndreqeshin, quhet shkelje e drejtë për drejtë e demokracisë. Unë do t'ju jap përsëri një shembull fare të thjesht, sepse thash nuk do hym në teori të mëdha. Për shembull thuhet, do ta konsiderojmë këtë çështje. Kjo është një fjalë mashtruese. Ne duke i thënë tjetrit do ta konsiderojmë ose thon fjalën tjetër, do ta adresojmë. Unë them që një qytetar nuk duhet ta pranoj kur një zyrtar i shkruan ose i thot do ta adresojmë ose do ta këto janë për t'i bërë bisht paraqitjes reale gjuhësore. Kur thuhet do ta konsiderojmë, shqip thuhet do ta shqyrtojmë. Atëherë, në qoftë se një zyrtar më thot mua do ta konsiderojmë, unë do t'i them shqip thuhet do ta shqyrtoj. Kur do ta shqyrtojmë? Në çdo datë. Ku? Duket që është mashtrim ajo, domethënë. Sepse ai konsiderojmë, po marrim e kanë adresuar këtë çështje, çdo thotë e kanë adresuar. Adresoj një çështje në gjuhën shqipe, ka dy mundësi. E para është adresojnë e dërgojnë në një drejtim në anë. E dyta është në gjuhën shqipe thuhet trajtor. Prandaj do ta trajtojmë çështjen tënde, po i the do ta adresojmë çështjen tënde. Është pa kuptim, është një mënyrë për t'i bërë bisht për gjegjësisë qytetare. Prandaj po i them siç e shikoni, duken sikur janë çështje të thjeshta dhe prandaj po i them gjuha është një objekt shumë i ndërlikuar. Për shembull, për këtë aspekt quhet merret një degë që quhet sociolingvistika, shihet si përdoren në shoqëritë të tjera. Atëherë do të themi kështu, që gjuha shqipe sot ecën, shkon përpara dhe shkrimtarët, gazetarët, të gjithë punojnë për të. A bëjnë gabime? Bëjnë gabime. Gabimi i parë, po them, kryesor është kjo prirja e modës. Prirja për të krijuar, strukturuar, ndërtuar fjali sipas modës. Po ju marr gjën më të thjeshtë që mua më shqetëson shumë. Deri edhe pedagog në universitet. Jep mësim dhe pas, po e themi kështu, pas një paragrafi, e vetë një fjallë që më në, okej, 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 okej. Po shtë më thënë, okej, tash. Edhe pedagog në universitet, edhe ajo gruaja që të regonë se si bëjnë gjellë, të okej, tash, thotë. Po pse duhet të thënë, okej? Ka sa të duash fjallë që shqipe të bukura si të duash ti? Do më thënë, është modë, s'kemi që me. Por, e meta nuk është se ka mod kar, s'kemi që bëjnë edhe për këpucët, për pantalonat, për flokët e për gjitha. Atëre, cili është qëndrimi unë? Qëndrimi është që ne, në radhë të parë, gjuhëtarët, duhet ta kuptojnë të fenomen dhe të përpiqen të ndihmojnë në shoqërinë që të mos ecë kot pas një mode e cila nuk të çon asgjë, se nesër e harrojnë pasaj atë. Edhe ndryshojnë, unë nuk do t'u jap shembull që të mos shiloth me shembull, po kjo ndodh gjithmonë në gjuhë për një çast caktuar. Për shembull, një shekull më përpara, Filip Shiroka ka shkruar një poezi të tërë, në të cilën tallet me ata të rinjtë, të cilët filluan çdo gjë ta bëjnë italisht. Po ta lexoni, është për të qeshur edhe sot, edhe pas një shekulli, dhe ka kapur shumë mirë këtë gjë.
që shkoni pas modër, por të gjitha fjalët italiane që i tregon aty, sot nuk i përdor më njëri fare, se moda ikën, kalon. Ne kujtova, të kujtojnë që kjo poezi përmën që një gjë? Po, të kujtojnë? Jo, vargjët të ashtë nuk i bëjmë. Ta, oke. Mund të akësha sjetë. Oke, a janë një oke nga ne një që zë të përdorja. Po, s'kemi që ati bëjmë, është modë, po jo themë, nuk kemi. Atëre, ne duhet që kësaj prirje t'i dalim, si t'i dalim parasysh. Do t'u them një mënyrë pak e çuditshme. Në një gazetë, në një vend të huaj, vendosën kështu. Gjatë këti muaj, nuk do të përdorim këto 10 fjalë. Do me thënë... Edhe i përcaktuan. I përcaktuan. Do me thënë, në gazetë s'kanë për të dalë, do me sot mund të avësi të themë në mërë kompjuterikë, këtë thua, shikoni këtu. Gjatë muajt, mars, në gazetën tonë nuk do t'jetë fjela trend, nuk do t'jetë konsideroj për shqyrtoj, nuk do t'jetë adresoj për drejtë, nuk do t'jetë problematikë për problem e kështu me radhë. Atëherë edhe ne po marrim angazhim. Të dielën e parë të shkurtit që gjatë muajit të shkurt këto fjalë mos i përdorim. Nuk do marrim angazhim, do marrim zotim. Do marrim zotim. Atëherë do zotohemi që të respektojmë këto. Një galeri me profesor Lloshin dashur miq. Dhe është një galeri nga ato që është simpatike sepse edhe gjuhën shihet profesori sjell me shumë thjesht kuptueshëm pa filozofia. Pa bërë teori të mëdha. Para se kalojmë në galerin profesor dhe në galerinë jemi me disa fotografi se ju keni bërë një studim që më the për turqizmat e mëdha në gjuhën shqipe. Po tash i kanë botuar një libër. Në fund fare edhe ato nuk kishin një gjë shqetësuese për nivelin e gjuhës shqipe sot. Po teza ime themelore është kjo që shumë e drejtë ka qenë një shekull e gjysmë përpara që rilindjesit tan u ngritën kundër përdorimit të turqizmave. Por, edhe këtu dua të sqaroj një gjë që absolutisht nuk thuhet në të gjithë materialet që kanë qenë deri këtu. Rilindasit nuk u ngritën kundër turqizmave në vetvete, u ngritën kundër gjuhës së lëvruar shqipe që të mos ishte me turqizma. Do me thënë, do ndërtonim rilindasit merita e tyre e madhe, nuk është pastërtia gjuhës shqipe. Është ndërtimi i gjuhës shqipe të kultivuar letrare. Për shembull, Naim Frashëri është i pari, në të vërtetë, sigurisht anësore kemi, po i cili e bëri shqipen gjuhë të letërsisë artistike, i dha në gjuhës shqipe atë që ne mund ta quajmë përmas, po doni me fjalë tuaj dimension, i dha përmasën estetike gjuhës shqipe. Dhe tha fjalinë e famshme që unë dua çdo shqiptar që fëmijët ta mësojë. Ti Shqipëri me nder me emrin shqiptar. Kurse unë e them, ti gjua Shqipe me nder me emrin edhe shqiptar edhe emrin Shqipëri. Kjo është galeria sot me dashur miq. Para se të kalojmë në galeri me fotografi me profesorin, një falënderim për partnerin mbështetës tonë që është Lazer Way, është klinik me eksperiencë 20 vjeçare në zemër të Tiranës, tek bloku me një takim thjesht dhe rezultatet duken. Fjalët e tepërta janë fukarëllëk sepse një nga ato e shifni këtu përballë.